Tëftuar në studio kemi zotin Arber Zaimi, këshilltar politik i vetëvendosjes, mirë se erdhët. Mirëmbrëma. E nis nga një koment fundit, nëse prokuroria vërtet do të nisi një kallëzim penal ndaj shpendametit, cili është komenti juaj? Po shikoj, mendoj që kjo do të ishte hakmarrje nga ana e prokurorisë. Prokuroria ka qenë pozitë shumë vështirë nga fakti që Komuna Prishtinës dhe kryetari i shpendametit ka dërguar mbi 70 lënd penale. Kërkesa. Lënd pa di, le të themi. Aha, pa di. Po? Për të hapur çështje, për të hapur pa di, lënd që janë zbuluar në Komunën e Prishtinës, pra dokumente që kanë qenë të komunës, cilat nuk janë thjesht të dyshimta, apo janë evidente për korrupsionin, cilat lënd kanë të bëjnë me zotin Isa Mustafa, që është aktualisht kryeminist i Kosovës. Prokuroria nuk ka hapur ende çështje, ka bërë sikur nuk i ka parë ato lënd, dhe kështu që është krijuar ky lloj konflikti ku prokuroria tani po hakmerret dhe po dëshiron të tregojë se cilët jemi ne dhe ju jeni të pafuqishëm. Dhe thjesht kaq. Por është pjesëmarrja e zotit Ahmetit, siç e tha edhe vetë zoti Ahmeti dje, ka qenë një pjesëmarrje si qytetar në protestë dhe kjo është e drejtë demokratike e tij. Qartë, gjithmonë i referohem me burimit të gazetës Express në Kosovë, ende nuk kemi një informacion zyrtar për këtë. Nëse po themi, kur flasim për Expressin gjithmonë është nëse. Nëse patjetër. Si e komentoni protestën e djeshme juve vet? Si u duk protesta e djeshme? Protesta e djeshme ka qenë një protestë e cila u pengua nga policia që të mbahej ashtu siç ishte parashikuar. Domethënë u pengua dhe në aspektin fizik dhe në aspektin logjistik. Para se të fillonte protesta u arrestuan shoferët e autobusave që sillnin protestuesit në pej për shembull, u sekuestrua skena nga e cila do flisnin, do mbanin fjalimet protestuesit dhe u vendos një kordon policor i cili ishte shumë larg prej vendit ku ishte parashikuar të mbahej protesta. Dhe policia nuk pranoi që t'i lejonte protestuesit të shkonin deri tek qeveria e Kosovës. Kjo tregon një lloj dëshire për të acaruar situatën. Arsyet sepse ne ndoshta do kemi kohë t'i themi, po kryesisht janë që njerëzit të tremben dhe që të mos realizojnë qëllimet e protestës. Pra policia ka dashur të tregojë një lloj dhunë. Ishte një protestë e dhunshme veç. Po, ishte normale të goditet policia me grua. Absolutisht nuk më duket normale të shoh policë të cilët rrahin me grua qytetarë të prangosur. Për shkak kur qytetari është i prangosur, është i neutralizuar. Po pse është tjetra, normale të shohësh policin duke u mbrojtur dhe qytetarin duke i rënë me gur? Është normale që në Kosovë të shoh skena të cilat ngjajnë me skenat e viteve 80. Të përdoret gazi lotësiellës, të përdoret provokimi, të përdoret shkopi gomës, përdoret plumbi gomës. Plumbi gomës nuk përdoret në protesta. Policia doli në deklaratë dhe tha ishin 2000 protestues. Qofse policia e Kosovës, gjithashtu ata djem nga 2 metra, stërvitur, të super armatosur, nuk din të menaxhojnë paqësisht 2000 protestues, atëherë që nga pa aftë, atëherë janë shpenzuar kot parat për t'i stërvitur, për t'i paguar. A, nëse nuk kanë qenë 2000 veta, por kanë qenë më shumë, dhe këta i kanë provokuar, atëherë kemi një hipokrizi. Unë mendoj që është kjo e dyta, kemi një hipokrizi te policia. Unë mendoj që edhe jemi shprehur edhe zyrtarisht për këtë. Na vjen shumë keq për të gjithë policët, të cilët janë lënduar, por kjo dhunë nuk do të ndodhte. Në qoftë se protesta do të zhvillohej sipas parashikimit dhe nuk do kishim provokimin nga policia dhe mbi të gjitha nuk do kishim protest fare në qoftë se do të ndodhte diçka që do ishte normale në secilin vend demokratik të botës. Çfarë është normale? Pra, nëse një ministër i cili bën një koment racist mbi familjarët e viktimave të dhunës, do të hiqen nga puna më një herë, nuk ka nevojë as për protestu. Imagjinoni në Amerikë, për shembull kishte protesta në Ferguson apo në Chicago apo New York para një muaji në Amerikë, cilat ishin kryesisht protesta të afroamerikanëve kundër policisë, sepse ata mendonin që policia është raciste. Ne mund të pajtohemi ose mund të mos pajtohemi me këtë, secili ka të drejtën të thotë kanë apo s'kan të drejtë. Po ashtu mund të pajtohemi apo mund të mos pajtohemi me dhunën që përdorën protestuesit apo policia. Por nëse një zyrtar në Amerikë, qoftë ky sekretari i Departamentit të Shtetit, qoftë zyrtari i ulët, do të thoshte që protestuesit janë bisha, janë egërësira, duke patur parasysh edhe konotacionin etnik, ai zyrtar nuk do ta kishte as gjysmëore jetë gjatësinë vetëm punë. Jo vetëm në Amerikë, në Francë, me që ishëm të Charlie Hebdo, në Angli, kudo. Imagino në Francë, mbas asaj që ndodhi, dolën zyrtarët dhe thanë, le të mos bëjmë përgjithësime, le të mos bëjmë ofendime, le të mos bëjmë amalgama. Ministri serb ka kërkuar falje për deklaratën e tij, gjithsesi. Po, nuk mund kërkosh falje për komentin kaq ofendues që ka bërë, duke shuetur nënat e viktimave dhe të pagjeturve ende, duke i quajtur egërësira. Dhe çfarë ka bërë ai kur ka kërkuar falje? Ai është tallur. Ai ka thonë kam kërkoj falje,
por nuk e kam ditur që në Gjakov ka pasur masakra. Shiko, si është ju mund të keni shumë të drejtë në këtë që kërkoni, se unë besoj se çdo shqiptar që dëgjon këtë, është çështë shqiptare, është çështë universale. Absolutisht, po ne jemi, ne nuk mund të bëjmë sikur transmetojmë nga Irlanda apo nga Anglia, ne jemi shqiptar këtu në Kosovë etj etj. Por dhe mund të jemi shumë të ndjeshëm dhe mund të jemi shumë okay dhe shumë dakord me kërkesat tuaja. Në momentin që te kalohet kërkesa paqësore dhe merret guri dhe goditet policia, unë për këtë moment po flas. Patjetër, flasim edhe për këtë moment. Jeni me dhunën, e justifikoni dhunën apo distancoheni nga dhuna? Flasim edhe për këtë moment. Ne nuk kishim bërë thirrje dhe nuk kishim parashikuar një protestë të dhunshme. Njerëzit që vinë protestë janë qytetarë të Kosovës me të drejtat barabarta me të gjithë tjerët dhe me drejtat demokratike të njëjta, të paktën në letër me gjithë tjerët. Tani, këta qytetarë cilët i kanë kushtet, siç tha dhe Albini në intervistën e vet, i kanë kushtet ashtu siç i kanë, se cili ka pak njësi, se nuk del njëri kënaqur në protest. Këta qytetarë përballur me një provokim edhe me një dhunë të tillë mund të eskalojnë deri në nivel të tillë. Megjithatë, ka shumë rëndësi se si përgjigjet qeveria, se si përgjigjet institucioni, se si përgjigjet policia, cilat janë të stërvitura, të trajnuara, të paguara, si përgjigjet këtyre reagimeve qytetare. Sepse është një mënyrë të përgjigjesh si për shembull siç u përgjigj 21 janar policia, por është një mënyrë tjetër të përgjigjesh siç përgjigjen për shembull ndaj protestave të tilla në Angli, në Bruksel kishte protest para 4 ditësh, u dogjën dyqanet në Bruksel, spati ndaj përgjigje të tillë. Policia ka ndjekur dje në Prishtinë qytetarët me vrap në rrugica, i ka kapur në përhyrje të pallateve, duke i rrahur. Nëse ne justifikojmë një shtypje të tillë të protestës, atëherë ne në fakt justifikojmë një lloj regjimi, jo një lloj demokracie. Protesta është diçka normale dhe ka edhe një element të dhunës që është po ashtu i pranueshëm, i dënueshëm, por i pranueshëm. Po ti shit në qeveri dhe do bëj një protestë të tillë dhe policia, ministri i rendit, ju lutem, ministri i rendit në qeverinë që ju do të ishit pjesë, do të vepronte po në të njëjtën mënyrë, do të flisnit po në këtë njëjtën mënyrë, do ishit me protestuesit? Edhe një herë, unë nuk po them që nuk është e dënueshme dhuna. Nuk po them bravo i qoftë atyre që bën dhunë. Nuk jam duke thënë këtë. Dhuna është e dënueshme dhe ka parashikime ligjore të tjera si dënohet dhuna. Por ajo që po them unë është që dhuna është e kuptueshme edhe e pranueshme. Pra po diskutoj, ka një dallim midis asaj çka është legale dhe asaj çka është legjitime. Papa Francesku, i cili është një figurë që të gjithë e njohin si paqësor, nuk e njeh njerëz si njerëz të dhunshëm, dhe që ne pritëm me shumë krenari në Shqipëri para disa muajsh, bërë një koment, ta po të mashanin nënën ta edhe unë të gjuaja me grusht, ta dikë. Kjo është një lloj dhune, natyrisht që s'është ligjore kjo, dhe papa mund të merr të gjobë për këtë, por është legjitime, sepse secili ka të drejtë të reagojë edhe emocionalisht. Në këtë rast, janë sharë nënat atyre që nuk janë gjallë. Do më thënë, leta kuptojmë edhe këtë, sepse elementi emocional... Po mos jam solidare, ndoshta nuk duhet ta them këtu sepse kam një pozitë të caktuar, jam shumë solidare ndoshta me kërkesën, po tek dhuna edhe po të ishte vetë vendosur në pushtet. Në një rast të tillë, po. Dhe nëse do, sidomos nëse do të kishim qytetarë në rrugë duke kërkuar një reagim të tillë, vendoset edhe kishte heshtur ministrin. Mendoni që do të keni mbështetjen e njerëzve sërish kaq shumë sepse nga e shtuna deri në ditën e djeshme pati një tkurje numri të njerëzve. Nesër pas nesër mund të ketë edhe një tkurje tjetër. Njerëzit mund të jenë dakord me ide tuaj apo kur vjen puna që shohim përplasje për leshje me policinë. Ndoshta nuk është kauza e tyre kjo. Po, gjithmonë shumica e njerëzve që janë dakord me një kauz nuk dalin protestojnë. Kudo në botë, sepse do një farë guximi të dalësh në protest. Pra, është një shumicë që nuk dalë dhe është edhe një pakicë që e merr guximin qytetar për të dalë. Ne nuk mund të bëjmë parashikime të themi do të dalin shumë, do të dalin pak. Kemi parashikuar dikur që do dilin shumë, kanë dalë pak, kemi parashikuar do na dalin pak, kanë dalë shumë. Këto nuk janë parashikime që skemi mjete për të matur. Por unë ditë them që ajo që ndodhi dje ka qenë sigurisht e parashikuar për të trembur qytetarët. Politika e frikës, politika e trembjes së qytetarëve është një politikë që në Kosovë e kanë ndjekur regjime të tjera për 50 vjet rresht. Tani, nëse kthehemi në atë lloj politike dhe në atë lloj logjike të diskursit publik, do të ishte shumë keq. Nuk është mirë që qytetarët të trajtohen duke i frikësuar. Nëse qeveria ka një opinion tjetër nga protestuesit dhe mendon që ministri nuk ka bërë gabim, ministri duhet të rrijë aty se kërkoi falje atje, le të dalë të argumentojë para protestuesve këtë lloj argumenti. Mirë, po çështja është që kjo nuk ndodh. Nuk ndodh kjo në asnjë vend tjetër perëndimor ku ne aspirojmë të shkojmë. Ndodh, shiko, ka vende që kanë absolutisht qetësi të plot. Korea e Veriut ka qetësi të plot, nuk ka protesta. Arabia Saudite ka shumë qetësi, Irani.
por ne nuk duam të shkojmë ande. Ne duam të shkojmë këtej, këtej te vendet ku ka gjithmonë protesta. Ku ka protesta gjithmonë, po... Dhe ka demokraci, se protesta dhe demokracia është e lidhur. Sepse dhuna pastaj i... Ta thash që ka nivele dhunës. Për shembull, ju jeni një televizion, i cili jeni një televizion, le të themi, opozitar, që mbani një qendrim për t'u lavdëruar në rastin e medias në Shqipëri. Ushtrohet dhunë ndaj jush në momentin që ju hiqni reklamat. Kjo është një lloj dhune. Ju keni televizionin, keni pra një media që është një lloj pushteti dhe ushtrohet dhunë nga pushteti, nga qeveria, në rast se ju mbani një qendrim kundër saj. Protestuesit nuk kanë televizion. Protestuesit nuk i bëhet dhunë duke hequr reklamat. Janë shumë që nuk krahasohen, nuk krahasohet molla dhe portokalli, thon amerikanët. Po duhet të as për dhunën. Nuk janë dyshim shumë konkret. Gjithsesi, po kas për dhunën. E kuptoj. Le të flasim tani tek reagimi politik. Isa Mustafa dhe Hashim Thaçi ditën e djeshme than ishte një tentativë për të marrë pushtetin me dhunë nga opozita. Kjo është një logjikë e cila është ngjanë me ata që interpretojnë përmes masonëve apo përmes kabalas apo iluminatit gjithçka duke bërë teori komploti. Protesta kishte dy kërkesa të qarta. Do më thonë ishte rikëtimi ligjit për trepshën dhe shëndërimi trepshës në ndëmarje publike me status veçantë dhe heqja nga posti e ministrit Jablanovic. Ne mund themi që në 21 janar protestusit nuk dolin kundër Ilir Metës, mund themi që protestën e të hënës në Shqipëri protestusit nuk e ndalin makinën kundër taksës naftës, mund themi që në protestën e kaluar të opozitës protestusit dolin për të marrë pushtetin dhe jo për shkak të situatës ekonomike e shumë dritave tjera, por nuk shkojnë këto. Protesta ka një artikulim të qartë, pse po dalin njerëzit. Këto tani janë interpretime, është si të lexosh filxhanin. Isa Mustafa e ka këtë lloj kapaciteti, ai ditë lexoj filxhan. Po, ju ishit në koalicion me Isa Mustafën deri pak kohë më parë, mos ndoshta nga Inati se kaloi me Thaçin, është e gjithë kjo? Më vjen keq se edhe kjo është një keq informim që përgjithësisht dhe keq interpretim më shumë që është bërë nga media. Ne nuk kemi qenë në koalicion me Isa Mustafën. Ne kemi qenë në negociata për të bërë koalicion me Isa Mustafën. Neve kemi arritur në atë negociata të bëjmë vetëm një marrëveshje parimesh për ta mbështetur zgjedhjen e kryeparlamentarit. Ne nuk arritëm kurrë të bënim marrëveshje për qeverinë Isa Mustafën. 3 muaj negociata, a për 3 orë arriti të bënte marrëveshjen me Hashim Thaçin dhe me listën serbe. Një keq interpretim tjetër që bëhet vazhdimisht në media, sidomos në Kosovë, ku një pjesë e madhe e medieve fatkeqësisht janë gjithmonë pro pushtetit, jo si këtu të paktën, këtu gjithmonë ka media, ka pas dhe më përpara ka dhe tani media që janë opozitarë në pushtetit. Një keq interpretim tjetër, është fakti që vetëvendosja ka negociuar me serbët me listën serbe. Jo, vetëvendosja nuk ka negociuar kurrë me listën serbe. Vetëvendosja natyrisht e di që edhe nëse do ishte vetëvendosja në pushtet, do të kishte prezencë të serbëve sipas ligjit në qeveri dhe nuk është kundër kësaj. Vetëvendosja nuk është kundër secilit serb. Kemi një rast konkret. Nuk duhet të abstrahojmë nga ky rast konkret. Ministri ka bërë komente raciste. Pik. Qeveria është shumë e re. Mendon që është ose mund të komentohet si ajo që quhet chip shot? Do të thënë një goditje poshtë brezit, është një qeveri e sapo krijuar, nuk ka marrë akoma kohën e saj. Zakonisht ne themi le të japim këto 100 ditë para, këtu në Shqipëri jepet ky termi. Dhe që në momentin më të parë ju e goditët e egërsisht. Unë jam dakord që qeverinë le ta presim 100 ditë, shohim çfarë do të bëj, por ne nuk kemi problemi këtu që qeveria duhet të ndërpresi procedurat e saj dhe proceset politike. Qeveria le të vazhdojë të qeverisë. Ne jemi kundër abuzimit të policisë, pra dhunës. Dhe kemi dy kërkesa konkrete që s'kan të bëjnë me heqjen e qeverisë. Çfarë do themi ne që protesta kundër armëve kimike që ju bë Ramës nuk duhej bërë sepse Ramës kishte mbushur 100 ditë? Po natyrisht që duhej bërë sepse njerëzit mendojnë që duhet bërë. Nuk ka lidhje kjo, ne nuk kemi kërkuar dorëheqjen e qeverisë, nuk kemi kërkuar të marrin pushtetin, edhe nëse ata do t'i zbraznin zyrat dhe do thoshin hajde futuni, ne nuk do të futeshim. Të jam sigurt për këtë. Qartë. Pra nuk kërkoni zgjedhjet parakoshme ju? Jo, në këtë moment jo, sepse dhe ne mendojmë që kjo qeveri për një farë kohë duhet të tregoj vetën. Nuk po kërkojmë zgjedhje parakoshme. Baton Haxhi u tha dje gjatë një komenti për situatën, vetëvendosja është e aftë të fusë në shërë çdo qeveri. Kjo është një vlerë politike vetëvendosja, që unë mendoj që është vlerë jo vetëm Kosovë, po do ishte vlerë kudo. Sepse qeverit përgjithsisht këtu te ne përpiqen që të krijojnë konsensus në mënyra të cilat nuk janë shumë transparente. Në mënyra të cilat nuk janë gjithmonë të pakritikueshme. Përpiqen ta mbyllin kritikën, ta mbytin kritikën, ta censurojnë. Është praktik kjo në vendet e Evropës lindore, tek ne sidomos është praktik kjo e qeverive. Por vetëvendosja e ka gjetur mënyrën se si gjithmonë ta thyejë këtë konsensus dhe të bëjë të ndihet një zë i cili përndryshe nuk do ndihej. Po të mos ishte vetëvendosja sot në Kosovë, neve sot nuk do ta dinim a kam
komunitet shqiptar në Kosovë, sepse në Kosovë komuniteti shqiptar i cili është 95% e popullsisë, nuk i jepet z. Nuk i jepet z. Përpiqen që t'i veshin një identitet të ri që ata nuk e duan. E ngriti çështën një analist tjetër, pse në protest nuk kishte flamurin e Kosovës? Po sepse nuk e ndjejnë ata flamurin e Kosovës protestuesit. Si pa hyrë në zemër flamur i Kosovës. Është një flamur për cilin as nuk kanë votuar, as nuk e kanë kërkuar. Ja u kanë çuar, kanë thënë ju do mbani këtë flamur. A mund të ndodhë kjo? Besoj ke lexuar Blushin sot. Çka ke Albin Kurti? E kam lexuar, e kam lexuar. Unë do të shkëpus një gjë, një paragraf, më fal. Albin Kurti me gjithë arsyet që ka, dihet ngutur aq sa ndoshta është ngatruar duke vrapuar mbi gurët e shëtitorës së Prishtinës dhe është rrëzuar. Do t'i duhet kohë të ngrihet dhe t'i bëj njerëzit besojnë se rruga drejt pushtetit nuk kalon nga rrëzimi i pushtetit në rrugë, por nga rregulli që pushteti fitohet kur meritohet me vota. Albin Kurti ka qenë në situata, për shembull, shumë të vështira që Blushi ndoshta si imagjinon dot, ka qenë burgje të Miloševićit, ka qenë burgje të Unmikut, ka qenë burgje të Kosovës pavarur. Dhe është ringritur nga ato situata. Albin Kurti nuk është Superman, nuk është një mbinjeri, nuk kemi kult individi për të, por është një njeri i cili është i hapur që t'i ballafaqojë ide të veta dhe fjalët e veta i ndjek. Nuk e thot një fjalë dhe ta lëri pastaj thotë më mirë, ç'më duhet mua se çfarë them unë, si zhveku, nuk është zhveku. I ndjek fjalët e veta, ndoshta ka gabim dhe mund ta ketë ndonjëherë gabim, se njeri është. Por te shkrimi i Blushit mund të komentoj një paradoks, është Blushi është një politikan që shkruan libra. Edhe thot Albini thot e ka gabim thot sepse ndjek librat që lexon thot. Domthonë tani bie që Blushi këtu po i thot që lexuesit e mi që lexojnë librat e mi nuk duhet merren në politikë. Se kush lexon e ka gabim. Tani ka dhe i problem tjetër këtu domthonë të madh. Ne kemi vuajtur dhe vazhdojmë deri në një farë masë të madhe të vuajmë nga politikanët e palexuar, të paditur, të kompleksuar, të mbyllur. Dhe ai thotë që jo, ky lexon prandaj ka gabim. Domthonë kjo është pak çesharake. Blushi, po ta kishte Albinin kryetar partie, sot ndoshta do kishte mundësinë të bëjë edhe Blushi kryetar partie. Po Blushi nuk e ka Albinin kryetar partie. Blushi ka kryetar partie dikë që garoi me Maqel Lakrorin dhe Blushin e lan hije. E Albini e Lakrorin e partisë. Ka interpretime sa të duash këto, jemi të lirë, ta komentojmë dhe ta interpretojmë. Po Blushi nuk e ka këtë fat ta ketë një kryetar që heq dorë nga kryesia e partisë. Citoj pra Blushin sepse Albin Kurti dje nuk ka sulmuar qeverinë e Kosovës, ai ka sulmuar Albin Kurtin. Një njeri për të cilin të gjithë, andej dhe këndej kufirit besonim se kishte aftësinë, kurajon dhe pasionin për të ndryshuar modelin e politikanit shqiptar me pak utopi dhe me shumë vullnet. Tani këto janë opinionet Blushit, unë nuk mund t'i komentoj të gjitha, dhe besoj që ka drejt Blushit të shpreh opinionet e veta, po duhet të them këto që mund të gjej vete tek Blushit. Nëse dikush mendon se Albini e ka gabim që proteston edhe se nuk bëhet politika me protesta dhe politika bëhet vetëm me, ku di unë, duke pirë verë aty dhe duke komentuar nga një farë hoteli me pesyje, si që bën Blushi kur vjen Prishtinë, nuk mendojnë të gjithë kështu. Sot jemi në një fazë, madje Blushi ka shkruar për para shkrime për këtë punë, si po ndryshon politika, si po ndryshon e majta. Jemi në një fazë ku edhe në vendet tjera të Europës edhe të botës, partit tradicionale po bien dhe po ngrihen partit të reja, televizive qytetare, të cilat punojnë edhe në institucione, po punojnë edhe në sheshe. Sheshe është vendi ku ka lindur demokracia. Nuk ka lindur demokracia në një dhomë të mbyllur me koltuqe, ka lindur në sheshe demokracia. Kjo që bën vetëndosje mund të jetë gabim, po unë mendoj që kjo po ndodh kudo në Europë sot. Dhe mendoj që është ardhmja e politikës kjo që po bën vetëndosje. Me sa di deri tani nuk ka dorëheqje të ministrit serb, çështja e Trepshës mbetet pezull, dy kauzat e protestës vazhdojnë të jenë. Do ketë pra protest? Po ju e dëgjuat Albinin, unë nuk dua tani të përsërisë. Para nuk është mirë që ministri t'japi dorëheqje, se i bie që ky ministri tani po na kupton neve si domethënë të kompleksuar, si shqiptar të frustruar, hajt po jap dorëheqjen se këta kafshët s'durojnë dot. Jo, më jo, kupton ti që thon kafsh. Po ky ka terminologjinë. Ky ka thon kafsh. Jo, po thua kafsh, ti duhet të mbashin përgjegjësi të dënohesh për këtë. Jo të dënohesh me burg, nuk e di. Ka ligje për këtë punë Kosovë, për nxitjen e urrëties, po të paktën mos mbash ministrinë e këtij vendi. Domethënë, këtë duhet të them. Ke nxitur urrëtie etnike, ne nuk kemi nevojë për urrëtie të tillë. Tani, nëse këto dy çështje nuk plotësohen, është e qartë dhe është e sigurt që njerëz të pakënaqur do të vazhdojnë të ketë. Se kur do të jetë protesta, nuk është marrë një vendim. Por sot ka pasur vazhdimisht kontakte për të na pyetur kur do të jetë protesta. Kjo është një farë shenje. Po natyrisht do ta njoftojmë publikun në kohë për këtë punë.
Unë të falenderoj Arber Zaimin që ishe në studion tonë, ishim me zotin Arber Zaimi, këshilltar politik i vetëvendosjes. Kemi një